何？お前は。Verdita. E, mo ni Red Bull. Mo ni Red. No, ni kafe ti bega, ni kafe. Si mund të të bëje keq. Mo ni me vë vllave më e xher dhe pi Gjermane, jo. A baron ta. Nuk mrajet be kur gjon. Që nona me lipi do hap, as kishim t'ja blej as. Kishë qifta më është nanën. Shtaj rrej. Kush kishte be qifta më? Po toj kishë qifta. Po jo be malat ta të kapen, zeje, në çat penzexhe me 300 miliard si del për veti. Drot më tha. Dëshëm ti blej dron. S'ka mas ti blej. Plus as shkom me gjithajri, shkom telefon, ma presh telefoni. Këtë i, do ishte majrët, ma blej ishte. Ape ti e shëshau që shtajpet. Sa të thajri? Si be të ta bjejbe, a nuk vëjnë be mare be. Po puno be vetë bjejnja. Po punoj be. Si be punesh, që nuk punesh dismena. A ta prana 33 dhajtën mas lufte, më njëherë ta prana për Gjermanije. 7 jafe man të batarinë, ku e kije, nuk e kije. Masa ja stete, disi ma kini bjaldis, se në pushimin ma kini bjaldis. Valla deraj veç në Gjermani, ja se të bëj këto dhe të nesni. Drot nuk i kam, nuk i kam këte, telefoni, a je kjo, puno vla, puno, hapi sajt, puno, puno, hec ngroshte. A, oh, be ki bagje, be, veç faj këtë telefoni. Për ku i e be bagjo, be, ejvi, ku i e be... Bagjo, be... Për që bëjsh, be, na në telefonin, her faj këtë, her kalët, be. Ma prajsh, be, në këti, vet faj këtë, vet kalët. Na, i bagjo, ta prejsh telefonin, ke kurit, bagjo. Kamerier. Ornani. Moni Red Bull. Kafe. Na, naj, baci. Na, no. E në këtini Red Bull, plus ni, shisha. E në baci, si të da telefonit apre? Pa, me ma prajsh telefonit. Naj, baci, o. Leja dhe qënë në një ven, shtaj. Dhe ven prap. Hajde. Bajo, më rdhaj fam beku jene të më qurë? Rej, bëse të qimë një ve, bajo, ja. Dhe ta bëni surprise. Da shovi që njerë shku shua bajo. Oh, bajo, me... Ej, a vën një gjang? Po. A vën të tim qëri sajt, e në kam kjev, kur të shkema gjithë të qëri. Po, hajt, ma, hajt. Bajo, të të kalzeni ma bjetë? Po, bajo. E kom një vla. Po, më kalo, ta se të bëj për Gjermanije. Një telefon, na, na, hapat. A jë, kjo. A vësesh më kalo. E një thash, puno be vla, puno bje vet, puno ka dismen, po punoj. Puno, thash, puno bje. Po majri këmë thanë, mu si qërë sajtë, ha? A je hazër? Po, po, po. Surprise! Më më thuj se e më ndëshë në taj qatë gjë e më ndëju. Normal, bajo. Andjosh, bajo? Po. Une, kur vaj pi Gjermaneje, ekstra këta vaj marrë telefona. Mendoa, ka pat raste, qatë shumë besim që ka, qatë kvalitet që ka, mendoa në fabrika për la i bonë kështë kvalitet. E në në veç e theri, 13 qënë, tak, kur vaj, ma bëjnë këta. Po, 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 asë njerë i shgënjime. Qëllu alë ta, ti bajit tem, dhe ja opish telefonat më të majrë që kije. Gja kalzesh modelet më të raje, eh? Më falë, afon që telefonin më afrish? Më falë kjo tablet. Po kina Huawei, Xiaomi, kina iPhone, 13, 13, 13 Pro Maxin, po kina në Samsung S21 Ultra. O, po gjo kjo? E, bagjo lokje, ki telefoni S21 Ultra, kjo bon 100 zoom kamera. Gjo kjo zoom? E, zoom e, di gjo. Kjo bashkë për punën tënde GFG. Shembull, a jete të gjuri shpam? Po. Capja, a është të gjuri kuq? Po, të gjuri kuq. Kje, dishku ta bjen me kamerën, para kambe. Ku o, ta vrat? Nuk e vret. Nuk e vret, capën duhet vet ta vrasish. Ah, shumë i majrë, be, ama. Sa e ka që mimin kjo? Ki kushton 1000 euro. A, o bagjët, ma lirë, be, dhe njëse. Bagjo, në këtë laf ma tha e mo. Ej, berja 13 Pro Maxin, ma trivin. Gjo, kjo, më më thaj se e vret. Nuk është qifte, nuk është qifte, telefona. Epja 13 Pro Maxin. Shumë majrë kini bojë që kini zjetë 13 Pro Maxin.
Ki kajnë e Siri. Më falë gjo, ki Siri. Mund kërkësh gjithë dosh. Më falë, a mund ma gjithë zagjari në veshët kulanë që ma kënë vetë para lufte? I didn't catch that. Could you try again? E, ti do t'i folish anglisht për të të marrë vesh, për të të kuptahu. Më falë, a mund ma gjithë zëgjarin with veshët kulanë? pa qëto që këtë marrë. Zoni. Falemderi, qau. Ditën e marë. Au, bagja, falemderi, qau, e. E, di si kam thonë ato. Nëse nuk i e për bagjanak, nuk i as për vla. Ta gëzësh, bagjo. Falemderi, falemderi. E, vla, ve. Qo me e gjerë, dhe? A do tajri kam arjerë. O, t*** pa erë ti naunën, p***. Në duhet që kë? Hajde, hajde. Te da bish e në rritë bullin e nërgillin. Me një jetë dhe ja. Po shaj, mu një bish me një jetë dhe. Hajde, ka bene kamerën pak, ote. Tingi ving. Naj, pa që ta presh telefoni. A bon të da bëni? Po. E cika? Këtë më shëllista? Pe qile dhe, o, sape! Hajde, qile vja, to. Hajde. Nani bo, o, lake. Aksion. Ismetajte, nuk si buda, ismetaj. Hajde, aksion. Po ismetajte që... Aksion. Ki është iPad. Po ki na... Qe, arro. Po për ju? Po ki të ati që se ke. Po të me e me me. Troj, po taj e nga trojsh. Hajde. Ki kajnë e Siri? O falë gjokë e Siri? Po më uqëm që dhe shopet.